Atëherë, Artan Simoni, avokati i caktuar kryesisht pas ditën e sotme, thoshte ndër të tjera kështu: Bisha është plakur, Bisha është e lodhur, Bisha smundet më. Shumë prej atyre që dikur mbanten mbi kurriz, pas kurrizit kanë filluar ta çukasin. Ku gaboi Bisha? Ky ishte statusi i Artan Simonit, i cili u fshi pak orë më vonë, në mos qofsha e gabuar, i bërë në datën 24, pra në llogaritjet e mia 2 ditë më parë ose 3 ditë më parë, me njerë pasi procesi me Zotin Berisha kishte nisur, dhe ndërkohë është dhënësuar me një emër tjetër, të cilit në fakt ne nuk ja dim ende emrin dhe s'kemi marrë një konfirmim nga gazetari as në momentet që ne flasim. Nuk e di Zoti Lela nëse keni këtë informacion. Nuk ka rëndësi, nuk e kam të informacion, nuk më duhet më ku informacion. Për mua çështjes i është vën kapaku i një pusete që të cilës i erdhi era që në fillim. Dhe nuk ishte ka pak floriri, si të shumë do donin për ngjarje dhe çështje që lidhen me ta, po ishte një kapak shesharak, e bëri të gjithën shesharake. Pra, shteti, spaku, GKKO-ja, kush do tjetër që pretendon se kjo dosje fajson Sali Berishën, ja marrë për Maltezin e të tjerë, dhe po thoni se nga ky moment nuk kanë më dyshime që dosja është politike. Anashkalon kushtetutën dhe pastaj nxiton me vrap, nxiton për të caktuar një avokat kryesisht, i cili qëllon të ishte ky zotëria që para dy ditësh ka bërë këtë statusin që e quan një zotrin, qytetarin e Republikës së Shqipërisë, kushdo qoftë ai, Sali Berisha, Alfred Lela apo çfarëdo, një bish dhe gjithë epitetet e tjera. Për mua këtu ka o ka diçka, o është zbuluar diçka me këtë sot, ose nuk zbulohet më asgjë. Për mua edhe mendojnë për gjithata, për të gjithata qytetarët që shohin, dëgjojnë dhe mendojnë, kaq duhet për ta kuptuar se kjo çështje nisi si jo serioze dhe përfundoi si shesharake.